Tani, përsa i përket shënjës së gafores, kjo hënë e plot realizohet në banesën tuaj, ose aktivizohet në sakt banesën tuaj të tret, dhe banesa e tret nuk është gjithë tjetër vetë se marrëdhëniet me farefis, motra vëllezër, familjar të afërt, e kupton pra familja e afërt, udhëtime të shkurtra për arsye pune, studime, do të thënë zhvillim përsa i përket trurit, transporti dhe teknologjia. Tani çfarë tregon kjo pjesë për ju? Ok, tregon që çfarë do lloj gjëje ju jeni shumë le të themi familjar, ju jeni shumë intuitiv, ok? Sido që të jetë në përgjithësi këto cilësi keni. Tani çfarë ndodh? Ndodh që ju kuptoni se çfarë nuk shkoi le të themi në relata me familjar pjesa të afërm të familjes tuaj, ku çaluan gjërat, çfarë nuk u tregua siç duhet. Çfarë mbajt e fshet me pak fjalë, ju jeni shumë të mirë të mbajtur të fshehta normalisht. Dhe nëse ndodh kështu, i bie që këto të fshehta të dalin sipërfaqe dhe pastaj të kemi goxha konflikt. Por është edhe aspekti tjetër që ndoshta këto gjëra duhet të ndodhin për faktin se disa gjëra duhet të shoqërohen, e kupton? Pra nëse nuk dalin sipërfaqe, nuk kemi për të marrë vesh kurse çfarë ka ndodhur realisht. Gjithsesi di të them që i shkoni shumë thellë brënda, më thënë, udhëtoni shumë thellë brënda vetes tuaj për të kuptuar se çfarë ju mban peng në mos realizimin tuaj, sidomos se këto janë bariera të së shkuarës që kanë lidhje vetëm me ju, do me thënë me vetën tuaj personalisht, dhe pastaj, si përpasoj, dhe të themi kuptoni më mirë se çfarë nuk eci në relacion ose në përputhje me të tjerët, pra duke kuptuar njërë vetën, dhe pastaj shikoni se si mund t'i përmirësoni, le të themi, këto relata, përmes atij introspeksioni që bëni, e kuptoni? Dhe a keni për t'ja dalë, sigurisht që keni për t'ja dalë, dhe as ju bëhet fjalë. Do kërkoni të mësoni më shumë, tash do kërkoni të udhëtoni më shumë, qoftë edhe për argëtim, nuk është të thënë se s'bën për arsye pune, edhe pse puna do ju lidhi, le të themi, me udhëtime të tilla, kanë për të qenë këto udhëtime ndriçuese për ju. Pra, çuditërisht se si e keni parasysh kur ndonjëherë udhëton dhe të lind një ide ose ndjeshi çlirët ose nuk e di, shikon sy jetën me sy tjetër. Pikërisht kjo gjë ju ndodh juve në këtë datë 18 ose 2 ditë para, 2 ditë pas, zakonisht unë e projektoj të 3 ditë para dhe 3 ditë pas, nëse nuk kemi ndonjë influencë tjetër më interesante dhe më të fortë për të aktivizuar më shumë kozgjatje. Kështu që pra, këto janë pikërisht ato tema që juve ju kërkohet të zgjidhni në këtë hënë të plot, pra çdo gjë që nuk shkoi le të themi në relata të tilla familjare, pra me motra, vlezër, farefis, le të themi gjitoni, okay? Por që kërkoni dhe shumë të realizoni veten tuaj. Pra doni të dini më tepër, doni të realizoheni më mirë, kërkoni më tepër nga vetja. Nuk ju pëlqen mënyra se si keni qenë deri dje dhe doni që të shkëputeni nga vetja juaj e mëparshme dhe të krijoni një imazhin tuaj të ri, le të themi. Udhëtoni shpesh siç e thash dhe përmes këtyre udhëtimeve zhvilloheni mendërisht dhe jo vetëm dhe shpirtërisht, dhe shumë prej jush keni për të kuptuar se teknologjia ndoshta është mjeti më i rëndësishëm të cilin mund ta përdorni në favorin tuaj. Pra, nëse deri dje teknologjinë keni le të themi anashkaluar ose refuzuar ose nuk e di, ignoruar në jetën tuaj, tani shikoni që fal përdorimit të saj ju mund të arrini shumë lart. Pra, shpikrisht ai Plutoni që i bë të mundura këto gjëra siç po e them. Pra ai Pluton i aktivizon le të themi realitetin dhe mundohet të ju mbajë larg gënjeshtrave apo mashtrimeve, le të themi që krijon Neptuni bashkë me Merkurin që ndodhet në shenjën e Peshkut, e peshqve. Dhe nuk keni asgjë tjetër për të humbur vetëse të hidheni në sulëm dhe për të parë se çfarë realisht ju pret atje jashtë për të realizuar. Unë di të them që në muajt të vazhdim keni për të pasur me të vërtetë një realizim shumë të madh, sidomos nëse i përkisni botës së biznesit ose nëse i përkisni botës së telekomunikacionit, okay?